Të mërkurën, qeveria e prirë nga Albin Kurti shkarkoi bordin e PTK-s. Por ky nuk është institucioni i vetëm ndaj të cilit qeveria e re mund të marrë masa. Kështu tha Ministri i Financave dhe Transfereve Besnik Bislimi në këtë takim me misionin e Komisionit Europian për vlerësimin e programit për reforma në ekonomi dhe diskutimin mbi rekomandimet e politikave. Për shembull, aty kemi si një rrezik potencial performancën e keqe të ndërmarrjeve publike, me masat që do ndërmarrim ne, në që synojnë uljen e nepotizmit, por edhe luftimin e bordeve inkompetente mbikëqyrëse, mendojmë se ndërmarrjet publike nga një barë për buxhetit mund të shëndrohen në një instrument që promovon rritjen ekonomike në vend. Kjo premtoi reforma edhe në sektor të tjerë, siç është dhe luftimi i informalitetit. Pjesa tjetër do të adresohet përmes rritjes substanciale të numrit të inspektorëve të punës, të cilën ka për qëllim jo vetëm mbrojtjen e punëtorëve dhe të drejtave të tyre, mirë po edhe garantimin që të gjithë ata që punojnë janë të pajisur me kontrata valide të punës, përmes cilës edhe reduktohet ekonomia informale. E David Culling, përgjegjës në Komisionin Evropian për Maqedoninë e Veriut dhe Kosovën, tha se nuk do të mungojnë as ndihmat ndërkombëtare. All of this, the economic reform program. Ky projekt ofron nivelin më të lartë angazhimit ekonomik në një dialog shumë palësh mes ministrive për të demonstruar punën për Bashkimin Evropian. Fondet IPA do të dedikojnë 10 milion euro për vende pune dhe 47 milion euro për arsimin. Për punë ekonomike në Komisionin Evropian, Andreas Tari kërkoi nga qeveria e re të punojnë në fushat prioritare. Ekziston nevoja në rritjen e shpenzimeve në kapitalin njerëzor, përfshi arsimin dhe shëndetësinë. Inkurajojmë që të bëni përparim në të hyrat buxhetore që mund të përdoren në fushat prioritare. Këtu u tha gjithashtu se prioritet për qeverinë e re do të jenë edhe mjedisi dhe shëndetësia, për çka u tha se po caktohen hapat e veprimit.